Moderatorja e misionit investigativ Piranha, Dojna Mema, ishte ftuar në emisionin Oksigjen, ku në një deklaratë të saj është bërë virale. Dojna foli për mbi popullimin e ekraneve shqiptare nga vajzat e Instagramit, por për këtë deklaratë nuk e ka pritur mirë dhe ish banorja e Big Brother Rike Roçi, e cila ka shpërthyer një koment ndaj Dojnës duke sjellë në vëmendje një intervistë bërë vite më parë me Rik Fullanin në një video live. Haroi kjo që çuni i babit i vinte 500 euro në ball dhe ju bënin syt me zemra kësaj. I urej vajzat që më bëjnë si moraliste dhe më pas nga mbrapa janë më keq. Komentoi Rike në videon e postuar ku më pas edhe është fshirë komenti. Deri tani nuk ka një reagim nga Dojna Mema, ndërsa kujtojmë se Rike Roçi është një nga emrat që të përflitet, se do të jetë sërish pjesë e Big Brother, po këtë herë në edicionet VIP.